Të do veshësh ti? Sot në darkë, me këmishë të bardhë. Me këmisha të bardha? A? Si e keni menduar? Po, mund Do vish edhe me këmisha të bardha sot kush dalim, kush s'ka jap unë, se kam rezervë. Ka këmishë të bardha vetë? Ta jap unë. Pse duhet veshin goca çuna njësoj? Po ne jemi stafi Ashtu është, 5G. është me kod veshje parti sot. Është Jemi stafi 5G. all white, Jo po. stafi, jo, është me kod veshje. All white nuk do të thotë gjithë me këmisha. Po mirë all white gjithsesi. Po mirë, bluzë të bardhë. Nuk du. Vëshë du. Po s'të futi. Pse? Me shapka të bardha. Shapka të bardha. Është Mjafton të keni një të bardhë. një gjë të bardhë. Mjafton edhe zemra e bardhë, Lore, nuk është të thënë... Një bodyguard. A? Një bodyguard. Një case, case. E the, ma më në reagimin e Senës? Në kjo frazë? Pse me kush e ti, se ju duket vetja vipa. Ne kishte shumë. E shahë. Në një mjafton edhe të trekësh shta, nuk të thënë të çaplojsh ti. Nuk u dha asnjëherë telefon, asnjëherë nuk hodha nga. Ku është ajo Selini? Brenda e lashëm. Brenda ku? Tek grimi. Po bëj kafe. I që këto. Po sikur u bë gati. Që kam bë Prit, jam një Ja, që shkej që shumë. Kaq në simptom. Ky është Barsen, ë? Ja. Ishte. Po pronari ka ikun pushim. Tash e ka marrë me qira Stinja me Armiri. E brendoi dhe e shiti. Interesant, është i me qira apo e ka shit? E kanë ble këto që e ka të marrë. Po e lajnë me kaste, më zërë se me E ka qira. të kështu me llafë që mos bin sy. Po e punojnë në mungesë të tij. Po, po, po. Pastim para. Do më prisni, prisni nota. Vallai kështu aq kafe qyt sa jepen. Senës diçka dhe ka bërë. E, do të më shpik në gjë për sot, nëse. Po. Të hanë sot, në? Kam dhafin këtu, një lojë, aktiviteti, gjë. S'më ta majmë kështu. Kafe brioche. Pare sa të hapur jam për një lojë me shishe, duhet sot? Po, sot rregullojmë shishen në borë. Ka keni përdorë atë? Grillin? Po. Eugenie. Që ose s'na bëhet me ikë në lounge sot? Mund t'i fusim edhe një qofte, bukë me Kemi edhe qofte. zgara. S'kemi pas në buxhet, qoftë vetëm salciçe kemi. Te zgara korçare. Te zgara Eugenit. Ajo është. Oh, ba, puta. Bumblebee që të çoj kështu. Drejta në çfarë thua mo? Zogu. Zogu, kujdes. As mos më besohet që kam bërë atë këngë. Këtë për po them, se Është e mrekullueshme, se në atë moment e ke lidhur shumë bukur. Kam qenë në, do të thënë, në në atë përjetimi kam qenë. Sot se bëj dot më atë tekst. Se s'jam në atë fazë, kurse në atë moment kam qenë. Po edhe pse edhe më dash 10 minuta më shkruaj. Edhe pse edhe pse ne ke fantastike. Pse është shumë e bukur. Pse është vazhdimi i shetis. Edhe gjithë këngëtarët, gocat, domethënë ma kanë kërkuar me bërë remake atëherë. Jo asnjëherë nuk do të gjej pse. Ti për mua je, ti për mua do të jesh. Më vjen të ulur as për vetëm mbaj. Më vjen të ulur vetëm ti me shaj. Gabimet e mia unë do t'i mbaj, ato që ke ti, ato që ke ti, unë zemër do t'i fal. Dua të shprehem diku qaj, me lot gabimet e mia laj. Në ngushëllim jo nuk gjej, do të shpërthej. Oh, jo ti mos e moho Atë vajzën që ti do Atë që gjithë jetën ty, atë që gjithë jetën ty, ty babe ta dedikoj. Ty babe ta dedikoj. Jo ti mos e moho Ai tjetrën nuk të do Ti mos e lejo, mos e lejo, me mua mos e zëvendëso. Na, na, na. Pa, baby, E di që dhe kam dhe Ej, nuk e prisnim këtë. Inxhinier! Inxhinieri, inxhinieri Gjotë.